Ministria e Financave ka gjetur gjuhën e përbashkët me Fondin Monetar Ndërkombëtar për zbatimin e amnistisë së mjeteve, që parashikon faljen e taksave të papaguara për 100.000 mjete. Ligji i ri për amnistin fiskale i përgatitur nga Ministria e Financave parashikon faljen e plot të taksave dhe të gjobave për makina që prej vitit 2011. Sipas draftit, do të përfitojnë falje të plot qytetarët që do të çregjistrojnë makinat, ndërkohë që kush dëshiron të mbajë do të jeti detyruar të paguaj taksat e prapambetura, por pa gjobat dhe penalitetet. Falja e detyrimeve të mjeteve është pjesë e amnistisë fiskale për faljen e borxheve tatimore e doganore të bizneseve. Amnistia parashikon faljen e plot të borxhit të vjetër, tatimor dhe doganor të bizneseve i akumuluar deri para 5 apo 6 vitesh, i cili në total llogaritet rreth 175 miliard lek. Sa për borxhet e reja, nga viti 2012 e këtej, ato nuk do të falen, por bizneseve do t'u jepet mundësia të fshin gjobat apo penalitetet përmes shlyerjes vullnetare të detyrimeve. Përmes kësaj skeme, ministria shpreson të rikuperoj 50 deri në 60 miliard lek detyrimet e reja, kundrejt pjesës që falet, e cila është 30 deri në 40 miliard lek.